kur është ndaluar e drejta për protestuar në Shqipëri? Kush e ndaloi drejtën? Edi Rama, Spiro Kali. Janë këta banditë dhe kriminelë që sot nuk kanë një të arrestuar për afere korruptive që i doli faqa e zezë dhe e turbit deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. As një të arrestuar. Përse këta banor majnë për çfarë? Se kanë protestu. Kanë protestu, do protestojnë, do vazhdojnë protestojnë gjithë ditën e gjithë natën. Nga fillimi deri në fund, kjo është një keq qeverisje për tik shqiptar. Sot duhet të zbardh dosja 184, 339, hajdutët e Diramas që sot drejtojnë Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe ai kulësiu tjetër që drejton Komisionin Hetimor që duhet të ishin sot përpara drejtësisë.